Bashkia Shkodër mori pjesë në Panairin Ndërkombëtar të Turizmit dhe Sportit i organizuar në Prishtinë. Drejtori i Turizmit Renato Lumçi theksoi se falë investimeve dhe promovimit, turizmi në Shkodër po njeh një rritje të ndjeshme, ndërsa ky vit pritet të sjellë një bum vizitorësh, pasi Shkodër është shpallur qyteti europian i sportit. Jemi në Panairin Ndërkombëtar të Turizmit dhe Sportit në qytetin e Prishtinës. Shkodra po paraqet ofertën e saj turistike, ku sot më shumë se asnjëherë Shkodra tashmë orientuar edhe nga investimet drejt turizmit, ka një kërkesë të shtuar për pjesëmarrje të vizitorëve në qytetin e Shkodrës. Si gjithmonë, Shkodra ka mikpritur mijëra vizitorë, por tani me këto investime që janë duke u bërë edhe me qytetin europian të sportit që Shkodra ka fituar këtë vit, do ketë shumë aktivitete që do ketë pjesëmarrës nga e gjithë bota, kuadër këtyre aktiviteteve sigurisht edhe për të vizituar atraksionet e mrekullueshme të Shkodrës. Organizatori i panairit Blerim Kullashi dhe kryetari i Odës së Hotelerisë dhe Turizmit të Kosovës, Hysen Zogojeva, dhanë lajmin se së shpejti do të nënshkruhet një marrëveshje bashkëpunimi me Bashkinë Shkodër me synim zhvillimin e përbashkët të sektorit të turizmit dhe hotelerisë. Promovimi i Shkodrës në këtë panair do të jetë më edhe shtytje më e madhe që kosovarët të frekuentojnë dhe të vizitojnë pjesë dhe bukuritë e regjionit të Shkodrës. Ne ju premtojmë që në një kohë, një afat sa më të shkurt, do të kontaktojmë dhe do të jemi nënshkrues marrëveshje bashkëpunimi mes Bashkisë së Shkodrës edhe Odës së Hotelerisë. Interes të veçantë në panair pati për Velipojën, sidomos për rrugën e re që lidh Shëngjinin me këtë zonë turistike. Gjatë dy ditëve të aktivitetit, Bashkia Shkodër ka prezantuar një udhëtim virtual multimedial mbi atraksionet natyrore, kulturore dhe historike të qytetit.